Ja kann nur Käuschen mit Markus. Camionul numărul 3. 3? Da. 3. Ele, tu prinzi 0-0. Semafor. Tu prinzi semafor. Ok. Tu prinzi, da, la ta vin. Eu numele Golf, dăș. Și cum uite, la fac, am papă, bine. Papă, eu șup. Ce frumos, că nu poate. Delte chiere. Gaia, operați. Da, operați. Delte chiere. Dați. Vamă, o, tot. Falem Allah, hile, de super și tine. O, poș, zotele, falem să-ți am la aici. Golf, dăș. Lehet, hajt. Atin, i lutët. Rap semafori tjetër, pozita e njejt, situata e njejt. Aja, a pedo, bam, njejtit gjerë. Njejtit gjerë. Po, njejtit gjerë. Krejt ka vire e këshyrë. Në nënë, krejt ka vire e këshyrë ato. Dhe, njerë ta falat, qysh? O, zdiku në po, syt, këka, si jam, katastrof me ekonomi, bambu me kaj, rambu me, atin, tu, thjesht, ju lut, falma, falma, hajt. Kështu, dhe. A mi shi, të të veshkëna, sa me po, dhe, s'kam kurgjë para meje, dhe, s'kurgjë. Kështu, dhe, lirë, hajtë. Se të tofër kjerë, e s'kja, veri, apet si do ata njej. Kështu, se më vërgë nga apet njej. Bam! Bam! A, dhe, të kthet, kthet të këshyrë, dhe taj. A ver, unë jam, më stanin. Tas, bas, kas, kas, kas. Unë jam, regullës. Tas, babo. Ju kam do si fëmi. U kam do. Hajde provu. U si ta të ujtë për zemë, për shkërë kërë. U kam do. Së më kujtoj kërë si ti, që më rëmë me kërë. Që të zhe trupi. Me njerë. A ma e prendes, a të njështë për qëtër sanë? Ja, ja, shtë rosti dashni. Qëtë rosti dashni, ja. A ne me cilu dimën në bërë. Ko që shemi? Ko, ko. A e lëshu më vërje. Qa më lipo? Në qëtë, me vërje. Qa që shu? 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 Ja kërë nëzumë peshë në arë një herë ju? Në herë një jetë e shumë nëzumë peshë, vesh kur mojë që? Në nërë më dalë. Në atë rashtë tonë, këtë shumë dhe të brisë. Ja, jesë së shpa. Në për ojtë, ne? Në rëjtë, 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 Dhe që dhe respektin që kam për të në është të po dhe të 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 të